ka zhvillime nga konferenca e kryetarëve pas mbledhjes, është Toni Gogu që flet për median tani. Mirë, doja ta filloja me një falënderim për juve. Keni ndënjur në orë të gjata në një mot shumë të nxehtë. Kështu që shumë faleminderit, por nuk është kjo vetëm arsye e parë, është sepse dhe është jemi në javën e fundit të këtij sesioni parlamentar dhe ju keni bërë një pasqyrim jashtëzakonisht intensiv. Kështu që për këtë arsye unë ju jam shumë mirënjohës, keni pasqyruar veprimtarinë e grupit tonë, po edhe veprimtarinë e parlamentit. Atëherë, siç jeni vënë në dieni, kryetarja e kuvendit në zbatim të rregullores dhe më saktësisht të nenit 98 të rregullores e nxitur nga një kërkesë e pakicës së pakicës për një mocion me debat, ku ishte shtuar dhe fjala urgjente, gjë që nuk rregulloria nuk njeh mocion me debat urgjent. Megjithatë, kryetarja thriti konferencën e kryetarëve dhe në zbatim të një neni tjetër të rregullores, që është neni 89 paragrafi 2, i kërkoi mendim konferencës kryetare, këtij organi vendimarës për sa i përket rendit të ditës, por nga krau tjetër këshillimor në raste të tilla për kryetaren, që të mundet ta bashkonte dhe me një kërkesë tjetër, e cila ishte një interpelancë po urgjente. Pra, i theksoj fjalët urgjente që i bashkonin pakicën e pakicës dhe pakicën zyrtare, të cilët kërkonin që neve të mblidheshim në seancën e menjëhershme, pra në seancën pasardhëse, për të diskutuar një çështje që ata e konsiderojnë urgjente dhe që është çështja e inceneratorëve. Kuptohet që ne i dham pëlqimin kryetares, grupi ynë, në zbatim edhe të rregullores që çështjet, meqense janë të ngjashme, patjetër që mundet bashkohen dhe të trajtohen bashkë, por natyrisht që nuk dham pëlqimin ton që këto çështje urgjente duhet të hyjnë në seancën e menjëhershme. Dhe përcakton këtë zoti Gogu. Dhe këtë e përcakton Kuvendi i Shqipërisë, që është organi më i lartë vendimtar. Sesioni i ri parlamentar. Nëse juve më dëgjoni me vëmendje deri në fund do ta kuptoni. Pra, në sesionin që do të mbledhet Kuvendi ditën e njëjtë, do të vendos Kuvendi. Vendos vetëm Kuvendi i Shqipërisë nëse ato çështje do të përfshihen në rendin e ditës ose jo. Ne thjesht dham mendimin tonë në zbatim të rregullores. Pse e bëm këtë gjë? Ne besojmë fort që aty nuk ka përmbajtje. Ne besojmë fort që në rolin kushtetues, Kuvendi e ka ushtruar kontrollin e vet parlamentar. Tani është momenti i drejtësisë për atë çështje. Ne kemi çmuar urgjencën atëherë kur ishte urgjente, kur ne hapëm rrugën e komisionit hetimor, kur ne me seriozitetin parlamentar hartuam dhe raportin, i cili sot është në duart e drejtësisë, e cila erdhi këtu dhe tha: "Juve detyra juaj tani është thjesht të na jepni lejen të kufizojmë lirinë dhe të heshni." Kërkoi seancë me dyert mbyllura dhe kërkoi që të ruhet sekreti hetimor. Çdo veprim tjetër, këto urgjencat janë ose duhet të shikoni juve të jetoni se jeni gazetar brenda grupeve, nuk e di çfarë urgjenca shka, por për Kuvendin e Shqipërisë në seancën e ardhshme ne mendojmë që urgjenca janë patjetër çështjet që kemi vënë në diskutim, patjetër pensionet, patjetër studentët, patjetër mjekësia, patjetër shërbimi mjekësor në të gjitha saqet e vendit, kështu që për këto arsye ne vendosëm që seanca e parlamentit e ardhshme, në atë seancë, Kuvendi të vendosi se si do të procedoj në atë seancë.